Zona zotërimit se vini, jemi drejt për drejt në studio në Info Magazines këtu në KlanKosova. Unë jam Kushtrim Sadiku, do shoqëroj gjatë minutave në vazhdim. Ne kalojmë me zhvillimet kryesore që shënuan ditën. Agim Bahtiri e Goran Rakic shtrënguan duart në Kroin e Vitakut për të ndërprerë punimet përkohësisht. Marreveshjen e arritën pas bisedimeve në një restorant dhe në një makinë. Bahtiri sot është i ftuar i Info Magazines. Presidenti i Kosovës Atifete Jahjaga u zotua që viktimave të dhunës seksuale të sigurohet drejtësi sociale në qëndrim me para vendit e bëri kur zgjati mandatin e Këshillit Kombëtar dhe ku kritikoi qeverinë se nuk ka bërë sa duhet për këtë kategori. Eklipsin diellor në 16 vitet e fundit, miliona njerëz nga gjithë bota e përcollën me kuriozitet të madh. Ndodh zakonisht kur hëna vendoset mes tokës dhe diellit, fenomeni u ndoq publikisht edhe nga qendra e Prishtinës. Dy grupe të përbëra nga shqiptarët e serbët më në krye kryetarët e komunave Veri e Jug i Mitrovices e me pjesëmarrje të kryeministrit Isa Mustafa dhe të ndërkombëtarëve do të krijojnë javën e ardhshme për gjetur bashkë një zgjidhje për situatën e tensionuar në Kroin e Vitakut në Veri të Mitrovices. Është marrëveshja që u arrit mes kryetarit të Mitrovices së Jugut Agim Bahtiri e veriut Goran Rakic sot diku pak para mesditës. Kjo u erdhi pas takimit një orësh mes dy kryetarëve të këtyre komunave, po ashtu këta të dy u zotuan se Beogradi nuk do të mund të ndërhyjë për të penguar zgjidhjen e këtij problemi. Deri javën e ardhshme në Veri të Mitrovices punimet në ndërtimin e shtëpive e banesave kolektive, si nga shqiptarët dhe nga serbët, do të ndërpriten. Po më gjërësisht rreth këtij zhvillimi, sot në studion e Info Magazines pas pak do jetë i ftuar kryetari i komunës së Mitrovices së Jugut, zoti Agim Bahtiri, me cilin do të zhvillojmë këtu një intervistë në studio. Do kalojmë me zhvillime të tjera që shënuan ditën. Është Këshilli Kombëtar për të mbijetuarit e dhunës seksuale që ka zhvilluar takimin e radhës. Aty presidenti Atifete Jahjaga pati shumë kritika në adresë të qeverisë se nuk kanë kryer punë sa duhet lidhur me këtë kategori. Por mesazhi që u dha nga e para e vendit është që kjo kategori të ketë drejtësi sociale. Në takimin e sotëm u pan edhe emocione, sidomos tek deputetja e Partisë Demokratike të Kosovës Flora Brovina dhe tek presidentja Atifete Jahjaga. Presidenti i Kosovës të premten thirri takimin e Këshillit Kombëtar për të mbijetuarit e dhunës seksuale gjatë luftës. Për punën një vjeçare të këtij mekanizmi, Atifete Jahjaga tha se u bë shumë që viktimat të hiqen nga stigmatizimi shoqëror, andaj paralajmëroi zgjatjen e mandatit për një periudhë të pacaktuar. Presidenti i vendit paralajmëroi se ka shumë për të bërë. Rehabilitimi në kupton më shumë se njohje ligjore, në kupton edhe ndihmë psikosociale, qasjen e shërbimeve shëndetësore, qasjen e drejtësi, në kupton fuqizim ekonomik dhe luftim të stigmës. Jahjaga shtoi se do të sillen para drejtësisë të gjithë ata që kryen dhunë seksuale, derisa kërkoi sa më shpejt verifikimin e viktimave. Qeveria do të vazhdojë të marrë të gjitha masat e nevojshme, përfshirë afrodimit buxhetor, për të mundësuar zbatimin e plotë të ligjit dhe njësimit të procesit të verifikimit dhe njohjes së statusit të viktimave të dhunës seksuale gjatë luftës. Teksa Jahjaga po fliste për viktimat e dhunës seksuale dhe për jetimet e tyre, deputetja PD-s Flora Brovina u pa emocionuar. Flora di që ke emocione të veçanta, sepse do me kanë emocione të tjera. Dhe kërkoj një pauzë 5 minutëshe ndoshta. Flora, ke nevojë për pushim për ju? Madje presidenti ndërprej fjalimin për ta mbështetur Brovinën. Edhe qeveria që u kritikua në këtë këshill se nuk bëri sa duhet për këtë kategori, premtoi se do të bëjë më shumë. Viktimat e dhunës seksuale të mund të kenë trajtimin e duhur dhe nga institucionet. Dhe kjo duhet bërë gjithmonë duke respektuar të drejtat, dinjitetin dhe integritetin e tyre. Duke vlerësuar punën e Këshillit, ambasadori britanisë së madh Ian Cliff tha se duhet të ketë kujdes të veçantë dhe verifikimi të ndihmohet nga ekspertët. Ndërsa shefi e Uleksit, Gabriele Meucci, tha se ky mision po heton rastet të krimit të dhunës seksuale gjatë luftës. Drejtësi po kërkon në një kategori tjetër, është fjala
për kategorinë e personave me aftësi të kufizuara të përkrojnë më shumë punësim qoftë në institucionet publike ose qoftë në ato private, ashtu siç e parasheh ligji i Kosovës. Këto kërkesa u thanë dhe u parashtruan sot në një panajër të punësimit dedikuar mu kësaj kategorie. Aftësia për të punuar nuk u mungon. Për këtë personat me aftësi të kufizuara janë vënë në kërkim të një pune. Për t'u lehtësuar këtë synim, të premten në Prishtinë u hap panajeri për punësim për personat që i takojnë kësaj kategorie. Projekti, sipas organizatës Handicap, synon punësimin e 45 personave, por problem po del zbatimi i ligjit. Nivelli institucional që ka qenë sponsor të këtij ligji nuk e marrin domethënë si aspekt obligues për implementimin o realizimin e këtij. Ligji në fjalë parasheh që në një institucion publik të punojë minimum një person i kësaj kategorie. Edhe firmat private që kanë të punësuar të paktën 50 punëtor detyrohen sipas ligjit të kenë të paktën një të punësuar nga personat me aftësi të kufizuara. Në këtë ligj po shpreson një student i Fakultetit të Shkencave Teknike, i cili mbushi aplikacionin në këtë panajër. Po shpresojmë që të forcohet ligji për personat me aftësi të kufizuara, të respektohet ai ligj. Në takim u paraqiten edhe disa kompani të cilat premtuan punë për këtë kategori. Po, unë kisha shprehur vullnetin edhe dëshirën që ndoshta në thamën shumë të afërt të kem ndonjë kandidat të këtyre personat të kësaj kategorie që të punësojnë në kompaninë time. Së shpejti pritet që edhe Kuvendi i Kosovës të hap konkurs për pranimin e 5 personave me aftësi të kufizuara. Ky pilot projekt është financuar nga organizata finlandeze Abilis, ndërsa aftësimi u bën nga Handicap Kosova. Flasim tani për politikë dhe për 100-ditën e parë të qeverisë Mustafa. Sot në një konferencë për media me vlerësim për këto 100 ditët ka dalë lëvizja vetëvendosje. Në këtë konferencë është paraqitur kryetari Visari Meri dhe deputeti Albulen Haxhiu. Qëndrimi i vetëvendosjes është se për këto 100 ditë nuk ka asgjë të re. Është një vazhdimsi e thaçi 2 qeverisë. Thaçi 3 qeverisë është quajtur nga lëvizja vetëvendosje në këtë konferencë, pra duke përmendur mangësitë kryesore sipas tyre. Qeveria e Isa Mustafës nuk është asgjë tjetër post thaçi 3. Kështu po e vlerëson lëvizja vetëvendosje 100-ditëshin e Isa Mustafës në krye të ekzekutivit kosovar. Krejt çka ky i fundit ka bërë sipas kryetarit të vetëvendosjes Visari Meri është kapja e shtetit, rritja e numrit të ministrive dhe zyrtarëve që përfitojnë nga shteti. Si Republikë qeveritare, Kosova e bëri një qeveri të madhe. Plot 21 ministri e secila nga këto me së paku 2 ministra. Në vend se të shtohet në sasi dhe cilësi gama e shërbimeve ndaj qytetarëve, qeveria e Kosovës po e shton veten për ta shtuar kështu në sasi dhe shumë mundësinë e përfitimit të zyrtarëve qeveritar. Goditjen që e kanë pësuar qytetarët me formimin e koalicionit LDK-PDK, sipas tije tregon më së miri largimi i shumë kosovarëve nga vendi. Kështu qytetarëve të Kosovës ju krijua vetëm një derë, ajo e merdarës për në Hungari dhe pastaj Gjermani, Austri e Zvicër nga Hungaria. Nuk është se egzodi ndodhi vetëm për shkak të kësaj qeverie. Kjo është e goditja e fundit ndaj qytetarëve të cilët ishin goditur vazhdimisht dhe fuqishëm për një kohë gjatë nga thellimi i hendekut të pabarazisë, mungesa e vendeve të punës, rritja e varfërisë, pabarazia karshi ligjit dhe pabarazia karshi një pakicë shoqërore të privilegjuarish. Vërejtje kjo lëvizje dha edhe për kuvendin dhe pasivizimin në këtë institucion. Ky koalicion e ka dëshmuar se është koalicion i gjykatës speciale, i negociatave të padrejta me Serbinë dhe koalicioni i asociacionit të komunave me shumicë serbe që po e posnjëzon Kosovën. Këtu përmenden edhe 2 çështje për të cilat kjo lëvizje protestoi ditë më parë, Trepçën dhe largimin e ish-ministrit Aleksandr Jablanović nga qeveria. Kjo e fundit sipas vetëvendosjes është arritur me këmbëngulësi të opozitës dhe qytetarëve të Kosovës. Ministri i Punëve të Jashtme, Hashim Thaçi, po merr pjesë në konferencën kundër terrorizmit që po zhvillohet në Vjenë të Austrisë. Ai tha se qeveria e Kosovës është e gatshme ta luftojë terrorizmin dhe ekstremizmin. Ai po ashtu tha se shtetet nuk po zhvillojnë një betejë kombëtare, por po i bashkojnë forcat në një luftë globale kundër atyre që nuk pranojnë diversitetin, demokracinë dhe humanizmin si vlera themelore të ekzistencës politike, si popull dhe si shtete.
Ai kujtoi se policia e Kosovës ka arrestuar 80 persona të dyshuar për akte të ekstremizmit, dhunshëm dhe terrorizmit, derisa është miratuar një ligj i ri në kuvend që ndalon pjesëmarrjen e kosovarëve në luftëra të huaja. Si rezultat, tha se nga gjithsej 195 luftar nga Kosova, cilët ka qenë në Siri dhe Irak, numri i tyre ka rënë në 50. Kjo derisa janë arrestuar edhe 62 kosovarë që morën pjesë në këtë luftë. E në gjykatën themelore të Ferizajt sot është mbajtur seanca dëgjimore ndaj 7 të dyshuarve për zbulim të fshehtësisë zyrtare, keqpërdorim të detyrës zyrtare, marrjes së rrushvetit, ushtrim të ndikimit, mbajtje në pronësi të armës, kontroll ose posedim të autorizuar të armë dhe moslajmërim i veprave penale. Të 7 të dyshuarit janë paraqitur pranë trupit gjykues. Të janë Fadil Rexhepi, drejtori i migrimit në policinë kufitare, Razim Berisha, instruktor në FSK në sektorin e gjuajtjes, Enver Franca, Mumaloku, R. Bislimi dhe R. Elshani dhe një tjetër person emri i cilit ende nuk është bërë publik. Projtja e 7 të dyshuarve i ka hedhur poshtë dyshimet e prokurorisë themelore në Ferizaj, e cila dhe i ka nisur këto hetime qysh në shtatorin e vitit të kaluar. Vazhdojmë me tutje edhe me një informacion tjetër, po në këtë fushë 8 persona në arrestuar në 3 raste në rajonin e Kaçanikut, derisa tek këta janë gjetur armë e municion ilegal. Aksionet janë zhvilluar në fshatrat Dubrav, Biçec dhe Strazh pas intervistimit. Në fakt, në konsultim me prokurorin e shtetit u liruan në procedurë të rregull gjyqësor personat pra të arrestuar. Shkëputemi nga rrjedha e informacionit për paralajmëruar edhe njerë bisedën e sotme në studio, pas pak në Info Magazine Flet, kryetari Mitrovices së Jugut, zoti Agim Bahtiri. Në fokus është ujdia e bërë bashkë me kryetarin e komunës së Mitrovices së Veriut, Goran Rakic, mu për zhvillimet në Kroin e Vitakut. Rikujtojmë se pati tensione gjatë këtyre 2 ose 3 ditëve të fundit. Spote publicitare rikthehemi me pjesën e bisedës, ju qëndroni me Info Magazine. Të shtunën në familja ime do të flasim për ditën botërore të personave të prekur nga sindromi Down. Sa janë ata të integruar në shoqërinë tonë? Cilat janë arritjet dhe sukseset e tyre? Sa përkrahen ata nga shteti e shumë çka tjetër, do të flasim në studio me Sebahati Hajdini Beqiri nga Down Syndrom Kosova. Të kuptojmë njëri tjetrën dhe kemi pasur Medina Surdulli, notuese e suksesshme. Fatime Demolli Mustafa, pedagoge speciale. Cilë duhet hartojnë planin individual për një fëmijë nëse është e nevojshme. Si dhe gazetaret Agnesa Demaj dhe Majlinda Lapashtica. Ju presim të shtunën në ora 10:50. Familja ime, emision me Saranda Bujupi Rama. Shumë çka tjetër, më thonë jeni në qendër vëmendjes. Këtë javë ju flet Prishtina i kushtohet pranverës në kryeqytet. Me çfarë ndryshimesh vjen kjo sin? Sa deponitë mbeturinave shndrohen në parqe? Cilat objekte do të rënohen për të shtuar gjelbrimin? Çfarë lloj lulësh e pemësh të veçanta do të mbillen në disa pjesë të saktuara të Prishtinës? Ku janë zonat ku gjelbrimi është bërë me plane të gabuara? Për këto dhe shumë çka tjetër në lidhje me pranverën në komunën më të madhe të vendit, mund të mësoni në emisionin ekskluziv kushtuar kryeqytetasve. Ju flet Prishtina, ndiqeni në KlanKosova të shtunën në orët 18. Të shtunën në prive. Kujt po i dedikon këngë Meda? Premier Kida Bonizo. Sa ndikuan profesionet e prindërve të tyre tek artistët tanë? Kës mundet me pa me sy Arif Hikmeti? Renaveci. Dekalogu Kuqezi, nis me 26 mars. Komedianet më të dashur shqiptar bëhen bashk në këtë serial. Kësha mujtë të thonë më një mu, se shumë kati dhe të seri. Çka ka të re tek Teuta Krasniqi? Tash pëndina që i kom bateriat full edhe jom shumë gati. Kush po përpunon këngë të vjetra, cili është reperi i vetëm pa fotosesion e ku u inspiruan për Haj 3. Këto dhe shumë risi, të shtunën në ora 19, prive, emision me Liberta Spahiu.
Sot në emisionin Ora e Pasdites mund të shihni këto tema. Si organizua në vendet të botës Dita e Lumturisë, sa ka rënë nataliteti në Kosovë dhe si po bëhet planifikimi familjar viteve të fundit, çfarë vetura u paraqitën në Belgrade Motor Show 2015, si është procesi i prerjes dhe formësimit të gurëve në fabrikë të gurit. Të gjitha në orën 18:40. Kalojini pasditën me Njomza Alion. Rallë hiç ndodh ketë një shtrëngim duarsh ndërmjet dy komunave në veri dhe në jug të Mitrovices. Sot ngjau një gjë e tillë. Në fakt ditëve të fundit ka pasur shumë ngritje të tensioneve, sidomos në lagjen Kroin, Vitakut, atje ku po ndërtoheshin shtëpi të shqiptarëve, banor të veriut të Mitrovices, të cilët u penguan nga disa persona serb. Duket se problemi ka eskaluar në problem që kërkon një zgjidhje politike. Të paktën një gjë e tillë është tentuar të bëhet sot ndërmjet dy kryetarëve, atij të jugut, zotit Agim Bahtiri, dhe atij të veriut, zotit Goran Rakić, të cilët sot kanë shtrënguar duart, ashtu siç e ndoqën, po besoj e do ndjekim edhe në vazhdim pamjet e Kroit të Vitakut, teksa zoti Bahtiri dhe zoti Rakić shtrënguan dorën njëri tjetrit për të prodhuar, po them, një zgjidhje kalimtare, për të gjetur një zgjidhje më vonë, pse jo edhe përfundimtare për çështjen e banesave ose shtëpive të ndërtuara në Kroin e Vitakut. Teksa po ndjekim këto pamje, unë po paralajmëroj edhe njerë se më në studion e Info Magazine se kam zotin Agim Bahtiri, me cilin do flasim më detajisht rreth kësaj ujdia të arritur sot në Kroin e Vitakut. Zoti Bahtiri, mirë se erdhe në studion e Info Magazines. Mirë se zë, faleminderit. Çfarë ngjau sot në Kroin e Vitakut? Si u inicua ky takim ndërmjet juve dhe zotit Rakić atje? Ishte të ngritur një tension i papar, ishte edhe 2 ditë përpara, të cilët qytetarët e pjesës veriut dëshirojnë të kthyen në shtëpitë të tyre. Dhe patëm probleme, ishin ata të pjesës së veriut, serbët e pjesës veriut të sulmuan, dhe lajmi me ardhë mua, reagova për të bërë dësht në të mirë të tyre. E ishit ju iniciator të këtij takimi sot me zotin Rakić, ja po e shohim edhe shtrëngimin e duar dhe momentet teksa ju bashkë me zotin Rakić keni diskutuar ose keni bashkëbiseduar në vetur. Ishit iniciator ju të takimit? Po, sigurisht isha iniciatori i takimit, për arsye se unë e pa shumë të arsyeshme që të bisedoj me ta, për arsye se ne jemi 2 kryetarë të zgjedhur nga populli dhe kur është në konflikt populli, ne do të jemi ata të cilët do të zblokojmë situatën dhe unë e kam zblokuar edhe pra 2 ditë e cila ka qenë bllokuar rruga në fshatin Suadal dhe kam shkuar të qytetarët, kam kërkuar se me blokad nuk do të ndreqet asgjë, ne do të jemi ata të cilët do të bisedojmë edhe me organet qendrore, por edhe me kryetarin e komunës së Veriut zotin Rakić, dhe ne i morëm gjitha masat që të posedon takimi i cili kishte sot. Zoti Rakić me të parën dha shenja pozitive se do t'i përgjigjet, edhe ai ishte shqetësuar zoti Bahtiri për situatën e krijuar në Por në fillimi i ditës sot të punës, pas asaj të pardjeshit të cilat ju e patë që u lëndu edhe një qytetar, ishte nisja punës dhe në fillimi i problemeve atje, unë e thira edhe komandantin e pjesës veriut, dhe bisedova me to dhe kërkova prej tyre që të sigurohet siguria e gjithë qytetarëve atje dhe të sigurohet puna e cila është duke punuar dhe qytetarët që janë të punuar të kanë mbështetje nga policia të kenë siguri. Të kenë siguri. Dhe ai kishte marrë masat të tilla dhe edhe njësinë speciale kishte shuar në atë pjesën atje dhe ishte bërë një lloj sigurie, po jo e qëndrueshme. Çfarë ju tha zoti Rakić sot? Çfarë ju garantoi nëse ka patur garanca për juve dhe për ata qytetarë realisht të veriut Mitrovices, ata cilët i kanë shtëpitë aty? Ai garantoi ata se do të mund të i vazhdojnë ndërtimet? Ne fillum të bisedojmë me te, unë e thira me telefon që të takohemi, dhe ne dullëm në vend të ngjarjes të dytë dhe bashkë biseduam me qytetarët e cilët ishin grupuar në 2 grupe, dhe për të këni tension, ishte shqetësuam edhe ambasadat e huaja, të cilat më ftuan dhe më kërkuan që
të bëj të pamundërën që mos ndodhë një konflikt, dhe ne të dy të ramë në ide që do të takohemi, ishëm të dy të zbashku, bisedum mas pari me qytetarë, pastaj ullëm në kjerën tim, dhe bisedum, pastaj pam që pak ishëm largë, dhe morëm... Çfarë kërkon të zoti Rakish, pasi ju thoni se ishit largë? Por të gjithë është e hera parë që Rakiqi është shumë serioz kësaj radhe. Ishte jo sikur radha tjera, ishte në nivel duhur për të biseduar, por ishte pa mundur të biseduar në kerë, dhe ne shkum në një vend, ku ullëm dhe bisedum... Në një nga objektet e hotelerisë, në një nga restoranët, keni diskutuar. Po, ishëm aty, afër një orë gjysmë, nuk e di saksisht sa ka qenë, edhe e qëtëm gjitha opcionet të cilat ishën në të mirë të qytetarve, e pash vullnetin e tina që ishte për të bërë dish në të mirë të gjithë qytetarve, dhe ju ndeni që unë im kanë çdo herë i përgatitun për të biseduar për të mirë të gjithë qytetarve, për arsye se... Po çfarë ju tha, çfarë ju garantoi, çfarë është kjo ujdi? Po them një periudhë kalimtare ju jeni marrë vesh të ndërpriten punimet atje. Çfarë tha zoti Rakish? A garantoj se në të ardhmen do të mund të vazhdojnë punimet dhe ata qytetarë do të mund të kryen punë të tyre në për pronat e tyre? Është para herë që publikisht zoti Rakic ma shtrinë dorë në pajtimit, duke quajtur një mesazh të qytetarët të dy nacionaliteteve. Nikosisht është para herë që ai publikisht para qytetarëve thotë se ne jemi për të kthyer shqiptarët në pjesën e veriut, dhe i fton qytetarët e gjitha nacionaliteteve që të kenë një fqinësi të mirë, dhe në çdo njeri i cili dëshiron të kthehet në vendin e tij të lindjes apo të jetës si ka qenë më parë, mund të kthehet dhe nuk e ka askush atë drejtë që të ndalë ato. Është para herë publikisht që thotë. Vetëm të lutem edhe nga regjia të bëjmë me dije, ta kemi edhe deklaratën, nëse kemi mundësi, ta kemi edhe deklaratën e zotit Rakić që ta ndjekim këtu drejt për së drejti, teksa unë zhvilloj një bisedë me zotin Bahtiri këtu në studio. Më intereson edhe një element tjetër, po përse ju intereson edhe shumë qytetarëve, shumë, po them, shikuesve të KlanKosovës, ai restorani ose vendi ku ishte në pjesën e shqiptarëve ose pjesën e Jo, pjesën e shqiptarëve, ishte në Krap, aty kemi biseduar, gjana gjatë, dhe aty morëm përfundimet e takimit, dhe ne dolëm u deklaruam në mënyrë më të mirë të mundshme para qytetarëve, duke pas biseda edhe me kryeministrin në telefon, edhe me Edita Tahirin, po edhe me ambasadat e tjera. Mire, kemi deklaratën, sapo ka mbritur deklarimi i zotit Rakić mu pas takimit me zotin Bahtiri, pas asaj ujdie, pas atij shtrëngimi i duarve. Kemi deklaratën në gjuhën serbe, do të tentoj që në kohë reale ta përkthej edhe për atë gjithë ata që nuk e njohin këtë gjuhë, atëherë nga regjia le të shkojmë me deklarimin për të rikthyer përsëri me zotin Bahtiri në studio. Treba da se ponaša i srpska i albanska zajednica. Znači, više ne možemo da se delimo, znači moramo da živimo zajedno. Nuk mund të ndarme, duhet të jetojmë së bashku. Nuk duhet të ndarme, duhet të jetojmë së bashku. Është deklarimi i zotit Rakić, një deklarim i shkurtër pas këtij takimi. Zoti Rakić në këtë deklarim ka ftuar për paqe, të jetohet së bashku dhe të mos ketë ndarje. Pra është ky deklarimi i shkurtër, por besoj më gjerësisht do e ndjekim gjatë vazhdimit ose gjatë edicionit qendror të lajmeve. Mirë, zoti Bahtiri, u përmendën emrat e kryeministrit Kosovës, faktorin ndërkombëtar që do të mund të gjejë një zgjidhje, pra përveç kryetarëve të komunave. Si pritni ta gjeni këtë zgjidhje? Ne jemi rënë ide që dy grupet, cilat ata nuk dëshirojnë që shqiptarët të ndërtojnë shtëpiat aty, po edhe shqiptarët që dëshirojnë të bëjnë shtëpiat aty, janë thirrur në atakim, do të bëhen dy grupe punuese edhe për serbëve dhe për shqiptarëve, ndërmjetësues do të jetë edhe dy kryetarët e komunave, por do të jenë edhe nga qeveria e Kosovës që të bëjnë përpjekje maksimale që një herë për gjithmonë të trajtojmë problemin shumë serioz dhe të bëjmë mënyrë përfundimtare që njerëzit fillojnë të punojnë atje dhe të jetojnë sikur çdo qytetar tjetër i Kosovës. Mirë, cili është pozicioni, cilat janë kërkesat e qytetarëve ose banorëve të Kroit, Vitakut? Çfarë po kërkojnë ata dhe çfarë nuk po u lejohet në fakt?
Pasi e ndoqëm edhe deklarimin e zotit Rakis, zotit Rakis thotë se cili ka drejt jetojnë pronën e vetë. Sigurisht që po, sërbët atje kërkojnë, si mas Rakicit kërkojnë që disa njerëz kanë të drejt më këthyje, disa s'kanë të drejt më këthyje, do më thonë se kanë disa probleme, por me gjithatë ne do të shiqojnë në javën e ardhshme, do të bëjnë biseda zbashkarisht, duke i pajtuar, sikur ne që u pajtuam dhe jashtrim dorën njëri tjetrit, dhe ata do të jashtrim dorën njëri tjetrit, dhe do të jenë garantues kryesor të investimeve që do të bëhen për dy paleve, edhe nga una sërbë edhe nga shqiptarët. Une zotin Rakec shumë herë e kom telefonuar, kemë biseduar shumë herë për këtë çështje, por asnjëherë nuk e kom pa më të gatshëm se kësaj radhe të ecëm përpara, për arsye se ardh fundi, se njerëzit nuk mundën me duruhet që 16 vite që mos kthehen në pronat e tyre, është e padrejtë dhe pa kurfa logjike, kështu që unë mendoj që kësaj radhe është në të mirë të gjithë qytetarëve dhe kjo duhet ndodhë sa më shpejt që është e mundur. Unë po mendoj se përfundimisht do të krijojmë mundësi që shqiptarët dhe serbët të jetojnë bashkë së pari, të ndërtojnë shtëpiat e tyre dhe të filloni punë e bardhë. A parasheh kjo ujdi ose kjo marrëveshje me zotin Rakic, a është e fokusuar kryesisht tek banorët e Kroit, Vitakut, apo për gjithë banimet, po them, banesat për arsye se shumë shqiptar kanë banesa në pjesën veriore të Mitrovices, kanë edhe tek pjesa e qendrës banesa të cilat nuk kanë mundur t'i përdorin për 15 vjet ose 16 vjet me radhë. A ka qenë qëndrimi i zotit Rakic, ose a ka qenë pajtimi juaj dy palë që gjithë shqiptarët kthehen atje dhe të garantohet siguria? Ne kur flasim, folim për gjithë shqiptarët dhe serbët. Pavarësisht cili nacionalitet, çdo njeri i cili mendon të jeton aty ku dëshiron ka me jetuar. Edhe në pjesën e jugut, po edhe pjesën e veriut, dhe atë ne do të bëjmë përpjekje maksimale që të krijojmë kushte që ata të jetojnë të lirë dhe të veprojnë, dhe është koha e fundit që të marrëm këtë hap, dhe unë po shpresoj shumë se aja do të ndodhë, sepse e pash një vullnet të tij, e pash shumë vullnet të mirë, dhe mbas gjitha bisedave që ndodhen, unë po mendoj se kjo do të ndodhë. A është klima ekziston? Unë besoj që është klima shumë, do të thotë, i kum krijuar mundësi Rakitit që me dalë edhe para qytetarëve të vet që të ndihmojnë procesit. Për arsye se ju e dini ka një memorandum i cili mos më marru asnjë shtëpi, as mbi shqiptarë, as mbi serbë, dhe serbët kanë marru atje, ne si kemi penguar, për arsye se kom dashur të forcoj Rakicin atë pjesën andena që dhaj të ketë arsye se kur më nisin shqiptarët të ketë arsye t'ju thotë se ne kemi marru dhe këta duhet me marru, dhe kështu po mendoj se është një punë e mirë që u bë, dhe unë po shpresoj. Mendoni ju se zoti Rakic ka fuqi politike për të bindur gjithë ata njerëz në veri, shembull grupe ekstreme që mos pengojnë shqiptarët? Unë po mendoj se po, për arsye se çdo herë ka qenë kontakt me ta me telefon gjatë bisedimeve dhe i ka transmetuar edhe bisedimet tona dhe ka marrë edhe prej tyre, edhe ka marrë prej tyre zotimin se do të shkojmë në këtë zgjedhje. A ishte në dieni se kush ka mundur të qëndroj prapa këtyre sulmeve, po them, ky jo vetëm sulmi të rishtazi, por në ditëve të fundit për gjithë atyre që kanë ndodhur? Ju e dini para 2 ditë që ka ndodhur një sulm dhe ai njeri u arrestua, është e para herë që arrestohet një njeri i cili bën sulm ndaj shqiptarëve, dhe kjo ka vënë signal se organet e rendit e kanë marrë hapat e duhura që njerëzit të cilët bëjnë bllokadat të tilla apo dojnë me prish rendin duhet dënuar, dhe po mendoj se ka shkuar një punë e mirë, në mënyrë më të mirë të mundshme. Unë i kam kontinuar punën çdo herë, edhe me policinë edhe të veriut edhe të jugut, për të bërë të pamundurën që mos të synohet gjendja. Është kjo hera e parë, zoti Bahtiri, kur po i kthejmë përsëri lokacionit ku jeni takuar, megjithatë këto pamje shihen rrallë, po besoj do i ndjekim në vazhdim për gjithë ata që nuk kanë mundur t'i ndjekin më herët takimi, shtrëngimi i duarve me Rakicin. Është hera e parë që Rakici kalon në pjesën jugore për të ndëjtur në një objekt hotelerie me juve, zoti Bahtiri? Ne jemi takuar disa herë me Rakicin. Po, në cilat pjesë? Zakonisht jemi takuar në pjesën e jugut edhe të veriut. Kjo do të thotë që ju keni shkuar edhe në veri dhe keni... Po,
Po, kam shku edhe në veri, edhe kur u kanë edhe para se më rakit që u kanë... Nuk po flas për vendbanimet shqiptare në veri. Jo, kam fjallën edhe kur u kanë Patinqi, unë im shku në qendër të qytetit dhe im takuar me ta, dhe se kam atë problemat fare, unë të shkaj çdo kund që është nevojshme, të japi kontributin tim. Shkoni me polici apo pa polici? Pa polici. Pa polici. Asnjëherë nuk keni padur të lashe? Asnjëherë nuk ju ka provokuar askush? Nuk ju ka fyer? Jo, unë kam shkuar në pjesën e veriut dhe im takuar dhe me Serbë dhe më kam pritur jashtëzakonisht mirë. Ju kam pritur mirë, asnjëherë të lashe? Asnjëherë s'kam pas të lashe, jo. Mirë, këtu është një dallim shumë i madh dhe ekziston edhe një pikë ndarëse ndërmjet jugut dhe veriut, ajo që po qëndron ende, parku i paqes. A ka ujdi ose a është përmendur edhe sot në takimin me Rakiqin mundësia që të hiqet kë? Ky park i paqes që është blokat realisht. Nuk po du më deklaru, le tjetë surprizë si do të bjen shumë shpejt, por po të thëmë një, se është jemi në rrugë të barë. Me mimik dhe me buzëqeshje po paralemroni lajme të mira. Sigurisht që po do të jenë lajme të mira, për arsye se tash është në diçka tjetër, dhe po diçka tjetër. Është jashtëzakonisht mirë situata, unë po shpresoj se do të zgjidhemi problemet zbashkarisht, duke në ndihmuar edhe Bashkia Evropiane edhe Qeveria e Kosovës. Keni qëndruar atje. A ka periudhë kohore kur mund të ndodhë një gjë e tillë, ose a ka kushtzim kur mund të hiqet ky park? Edita ka thonë 3 muaj ditë të shumë. Edhe ju besoni në atë? Shumë besoj. Besoni në 3 muaj ditë? Unë besoj në 3 muaj ditë për arsye se është e panevojshme i park i cili u vua, që i thamë në park i Turpit, edhe unë po shpresoj se shumë shpejt, sepse qytetarët e kanë kuptuar në pjesën dy anët, se nuk ka kërcënim për askuj, është një qeverisje lokale cila ka pretendime për zhvillimin ekonomik, jo për nacionalizëm apo për ndonjë problem të cilave nuk i kontribuan askujt, ne jemi për zhvillim ekonomik, edhe Rakiqi ka oran në atë ujdi që do tjetë, po thomë që e kom pa, e kom vrejtë, si kësaj radhe e kena prejme me bo diçka në të mirë të qytetarëve. Mirë, problemi është, ju kërkoni me dojë mos të hiqet ky park i paqes, ky park ose kjo blokad, si do që ta quajmë realisht për arsye se ajo vetëm se blokon qarkullimin ndërmjet jugut dhe veriut, është parë shpeshherë si arsyetim ose si arsyeshëm nga pala tjetër, nga pala serbe, kur janë friksuar. A duhet ketë frikë ende për tensione ndëretnike? Absolutikisht jo. Unë kam garantuar gjithë qytetarët e pjesës së veriut se nuk do të ketë asnjë hap në drejtim, do të jenë të barabartë gjithë qytetarët, do të jenë pa asnjë breng edhe mos kanë asnjë frikë që do të ndodhë diçka keqe, por do të ndodhë diçka mirë, sepse ne kemi jetuar edhe përpara me serbët dhe ne duhet të jetojmë për arsye se ky vend kërkon bashkëjetesë dhe si bashkëjetesë të mirë, fqesi të mirë, na mundëm me shku edhe përpara edhe në zhvillimin ekonomik, po edhe në Bashkimin Evropian. Këta kërkon Bashkimin Evropian, e kërkojmë gjithë ne, edhe kërkojmë 2 kryetarët komunës, dhe unë po shpresoj ky mesazh i sodit ka me pas një pozitivitet jashtëzakonisht të madh. A ishte shqetësimi i zotit Rakiq për serbët që të vinë te pjesa jugore dhe të komunikojnë ose të kryejnë detyrimet e tyre, të zbatojnë lëvizjen e lirë? A kishte shqetësim për një gjë të tillë? Jo, nuk e kisha shqetësim. Shqetësimi ishte vetëm se si me bë zgjedhje, cila është zgjedhja më e mirë e mundshme, dhe na i bënëm disa dhe morëm këtë cila është më e mirë e mundshme që t'i afrojmë palët, të bëjnë dorën e pajtimit dhe të fillojnë punën dhe të jenë garantues të tyre. Për arsye se grupet e vogla nuk janë grupet mëdha të qytetarëve, dhe ato grupet vogla ne do të eliminojmë gradualisht duke ju mësuar edhe atyne duke ju mësua atyre që edhe ata të kuptojnë, sepse eficiensia duhet të jetë e mirë për gjithë qytetarët. Edhe Isa Mustafa dhe prezenca e kryeministrit është kërkuar realisht për të vazhduar më tutje, për të vijuar me këtë para ujdi, po e quaj, kështu zoti Bahtiri. Mendoni se pozitivisht do i përgjigjet kryeministri? Unë kam biseduar, ishte në Ljubljan, unë ka thirrë në telefon, dhe kam biseduar me ta dhe ai më ka përgjigjet pozitiv, po. Kemi biseduar dikun janë 20 minuta me to. Po, do jetë pjesë e kësaj ujdie që të garantoj? Sigurisht që po. Dhe do i vizitoj qytetarët në Kroin e Vitakut? Do të shoqërojmë ato, nuk e dije unë se a do të viziton, por ai
ka shpreh gatishmëri që të na bashkangjitet për të mirë të gjithë qytetarëve. Dhe unë po shpresoj se edhe kryeministri po edhe të tjerët do të na bashkangjitet për të mirë të gjithë qytetarëve dhe unë po shpresoj që kanë bërë një punë të mirë, jashtëzakonisht mirë. Si eliminohen barierat që janë parë deri më tani në këto 15 vite që nga lufta zoti Bahtiri, jug, veri, shqiptar, serb? Cila është platforma, cila është ideja që njerëzit mos e shohin etninë si problem? Varfëria çdo herë ka kërcënime. Dhe se të është zhvillimi ekonomik mund të i bashkon njerëzit. Vetëm zhvillimi ekonomik mund të i bashkon çdo njerëz, çdo nacionalitet dhe çdo racë. Sikur në shtetet evropiane të cilat janë, me të vërtetë unë kam jetuar dhe ju dini që 23 vjet në shtetin e Holandës dhe aty ka të lëfar nacionaliteti, po asnjëherë nuk ka problem ndertimet apo ndër Mitrovice që një problem çështjen e varfërisë dhe të mos zhvillimit ekonomik si një indikator për këto përplasje? Sigurisht që po, ju dini që Mitrovice është një qytet specifik që duhet mu investu jashtëzakonisht shumë në te dhe vetëm investimi i kapitalit në Mitrovice do të çojë ujë të mirë në mullirin e cilin neve na jap shpresë për të qenë së bashku, për të qenë pa probleme dhe për të ecur përpara. Kanë ka përsyer 100 ditë zoti Bahtirin nga kjo qeveri e re e drejtuar nga zoti Isa Mustafa. A ka një trajtim ndryshe për Mitrovicën? Nuk po e ndajnë jug në veri, po e quajnë një qytet. A ka trajtim ndryshe nga kjo qeveri? Unë mendoj, personalisht mendoj si po, unë kam takuar Isa Mustafën disa herë, që në të kaluar se kam takuar kryeministrin thotë që asnjëherë. Se asnjëherë se keni takuar? Nuk ka shpreh gatishmëri, ai ka qenë edhe në Mitrovice dhe nuk ka dashur të takuar me mua. Unë nuk kam problem të takuar me këndo që është në kryeministri apo në organet shtetërore, unë respektoj çdo organ shtetëror. Dhe zoti Isa Mustafa jam takuar disa herë, kena pas shumë probleme edhe me pjesën cilat ju e dini shumë mirë që ka qenë edhe me Trepçën, dhe kemi bërë përpjekje maksimale të normalizojmë gjendjen edhe të bëjmë gjithçka që është në të mirë të qytetarëve. Po çfarë konkrete është? Cila është lëvizja konkrete e zotit Mustafa, ju që thoni ka një qasje ndryshe? E kuptoj që jeni takuar, por a ka ndonjë investim ose ndonjë projekt konkret për Mitrovicën? Unë po mendoj jo vetëm për Mitrovicën, por për gjithë Kosovën, unë kam biseduar edhe me ministrin e financave, edhe me ministrin e transportit. Jo, vetëm të fokusohemi lutem tek Mitrovica, për arsye se është qasja e qeverisë në raport me Mitrovicën. Kjo është tema. Ne kemi një buxhet që unë e quaj një buxhet jashtëzakonisht tolt për Mitrovicën, për arsye se problemet e Mitrovicës nuk janë vetëm të jugut, por edhe në veriut, sepse gjithë qytetarët e veriut kërkojnë ndihmë tek unë, duke e pasur një drejtare për të kërkuar ndihmë, dhe unë nuk e kam ato mundësitë që të ju japin ndihmë për arsye se kam një buxhet jashtëzakonisht të vogël, e cili po flas për ekzekutivin në raport me ekzekutivin, pra qeverinë, në raport me ndihmën e tyre që mund ta bëjnë për Mitrovicën. Unë po mendoj, unë thash se paratë të cilat i kanë për buxhet janë shumë të vogla për Mitrovicën, se nuk e kanë trajtuar problemin e Mitrovicës në mënyrë adekuate, për arsye se është duhet në buxhet shtuar dhe këto ka trashëguar Isa Mustafa, dhe më ka thënë se do të me rishqimin e buxhetit ne do të trajtojmë pak më ndryshe çështjen e Mitrovicës, dhe po shpresoj se në rishqimin e buxhetit ne do të kemi një buxhet pak më të madh, për arsye se është tepër nevojshme që të bëjmë investimin në atë pjesën e Mitrovicës në gjitha sferat. Mirë, a është konkretizuar ndonjë fushë ku do të duhet, po them të insistojë edhe qeveria e Kosovës, po natyrisht edhe ju si komunë në Mitrovice? Po ne kemi tash zonën në lirë ekonomike, siç është në Mitrovice, e kemi edhe parkun e biznesit i cili është duke u ndërtuar. Ne kemi pasur disa para nga Ministria e Tregtisë dhe Industrisë dhe jemi fokusuar atë që të bëjmë infrastrukturën e asaj zone, dhe po shpresoj se atë duhet të përqendrohen më shumë në zhvillimin ekonomik, dhe kemi disa kompani të cilat i kemi nënshuar kontratat, të cilat do t'ja nisin punën, siç është Green Power, e cila vjen nga Amerika për 96 milion eurove që do të investuar në Mitrovice. Kemi prit disa muaj derisa u bë certifikimi i saj në sferën e
të ministrive të ndryshme që duhet me jap lejet e ndërtimit. Për të fundit që për fabrikën e riciklimit të mbeturinave, çfarë do të thotë ajo për qytetarët e Mitrovices, sa persona do të punësohen aty në fakt? Çfarë do të thotë për zhvillimin ekonomik kjo? Do të thotë shumë, për arsye se kur të investohet 96 milion për një kompani shumë të fuqishme, që është një ndër më të fuqishme të botës, dhe prodhimin e rrymës 12 megawatt, do të thotë shumë se punësohen 600 punëtorë, dhe është një garancë që të vinë të investojnë në të tjerë. Ne kemi edhe disa kërkesa prej investitorëve, që është prej Turqia dhe prej Greqie për vajnë, duke pas një teknologji të përpunimit të gomave të vjetra, duke shndruar në vaj. Kemi edhe disa nga Turqia për mobile, kështu që jemi në fazën e mirë të zhvillimit dhe fillimin e punëve në atë pjesë. Thash se ne kemi pasur një debat publik për fabrikën e riciklimit dhe ka qenë jashtëzakonisht mirë. Tani të kemi edhe pe Ministrisë të Hapësirës e kemi lejen, tani po shpresoj se brenda 2-3 javë dite dhe do të fillon puna. 2-3 javë dite. Cilat janë faktorët ose cilat janë elementet që ju i përdorni ose që komuna e Mitrovices mund t'i përdor për t'i joshur bizneset e huaj, apo them, që ta gjejnë atë si vend atraktiv për të zhvilluar biznesin? Po spari, çdo investitor që vjen do siguri. A e ka në Mitrovice? Po sigurisht që e ka. E ka 1.000.000%, për arsye se unë jap garancion 24 orë të jam në dispozicion tyre. Dyta është e pamundur që 1 cent të kërkohet nga ata që të japet rishfet, apo si ka qenë përpara, por të jetë garantume 100% që në Mitrovice është zero tolerancë korrupsioni, dhe aja ndikon jashtëzakonisht të investitorët. Njëkohësisht edhe zona e lirë ekonomike i bën çdo investitori në krye, dhe siguria e tanishme e cila është bërë dhe kom kërkua çdo herë dhe ju munduar çdo herë ta bëjnë një siguri totale të zbutit situatën, për arsye se ju e dini shumë mirë se në Mitrovice ka qenë gjithë qyteti tensionuar dhe ato duhet me ju kthye në herë për gjithmonë se qytet duhet të jetë i lirë për gjithë qytetarët, të jetë qytet stabil edhe për çdo investitorët. Unë çdo herë kur kom biseduar me të, ju kom ofruar mundësi që të jam në shërbimin e juaj sikur të jeni familjar të mi. Kjo ka qenë gjithë në herë, edhe do të jetë gjithë në herë për çdo investitor. Një, dhe flasim edhe pak në këtë bisedë për zhvillimin e fundit, besoj që shumë shikuesve ju intereson se çfarë ngjau atje. U bë lajm, po them, goditja ose sulmi që ju bë kryetarit një komunës së Kosovës. Kryetari Agim Bahtiri u sulmua nga një person 2 ose 3 ditë ka qarkulluar, ka qenë në ndërlajmet kryesore ose në ballinat e gazetave. Çfarë ndodhi, zoti Bahtiri? Cila është historia në këtë pikë? Në mas pari falenderoj gjithë qytetarët e Mitrovice dhe çdo kujan që më ka jepur krajet fuqishme, duke e një keqardhje të ta, dhe ka qenë një rast, ai njeri është pak i smuar, pse që kështë, dhe më goditi për mas... Këtë e thëni se keni raport mjekësor, apo dyshoni për një gjë të tillë? Por ai njëhet se i tillë, dhe më duket se është edhe një raport i mjekësisë, njëhet se i tillë, se ai ka ndodhur me probleme me polici, po edhe me KFOR-in, kështu që njëhet se i tillë, por pavarësisht asaj, unë... A keni njohur, keni pas komunikim me të? Po, unë e kom njoft ata, kom njoft babën e ty, por aja që ndodhe nuk e kom pritur, për arsye se unë isha të shkuar shkallë dhe ai me goditi dhe iko. Kjo ka qenë tëra, kështu që nuk kom pas asnjë lëndim, se kom pas... U po shumë e madhe, ishte për 3 ose 4 ditë gjithandej, prita që sot kur t'ju shoh me lëndime, ndoshta. Jo, absolutisht jo, aja më ka godit për mas të shkallëve dhe ka i kandena, kështu që nuk ka pas asnjë lëndim të raportimin, asnjë rajo që shumë po mendojnë njerëzit, po ka qenë një goditë që mund të godit çdo njeri cili... Ky eskaloi në një problem politik, zoti Bahtiri, problem politik në atë se kujt i takon të ai person ose për kë ka qenë simpatizues i kujt, i cilët subjekt politik ka qenë i Aleancës Kosova e Re ose i Partisë Demokratike të Kosovës. Cila është e vërteta në këtë? Unë nuk e shoh asnjë arsye për shembull që ai të musliman fizikisht, për arsye se unë asnjëherë nuk kom pas diçka privat me ta, dhe asnjëherë as zyrtar me ta.
As nuk e keni premtuar një vend pune. Por aje ka një kompani që punon atë, me gjithë babana e vetë, i ka disa kamiona dhe ka një shumë atë varfër saj. Unë nuk e di a ka pretendua për një vend pune, unë nuk e kom, aje ka pas dëshirë të takohet me mua dhe i kom thonë po, do të takohet me ty pas një problem, por problemi ishte që unë dësha me shkua në Prishtinë, kisha një takim, nuk ishte vetë me aje, po ishte në disa të tjerë tuk e pritur, për të më takuar dhe thash që leni numrat e telefonit dhe do t'juftoj pas anaj, do t'juftoj dhe do t'ju takoj. Kjo është aja e cila unë e kom thonë dhe unë nëse kom prit asë njëherë që mundet dikush që të me... Por do të thomë një, shumë e vërtet, është që unë e kom qenë pe jetës time, asë njëherë nuk kom qenë maj sukseshëm, asë njëherë nuk kom qenë maj gëzuar, dhe asë njëherë s'kom pas një jetën time ma shumë sukses sa dit. Sa dit? Po. Pse? Sepse... Sukses, çfarë suksesi jeni goditur? Jo, unë s'jom goditur, unë me thonë të vërtetën ka mujtë me ndodhë jashtëzakonisht keq situata, për se ta po thëmë jam shumë i lumtur që ka kalu në qatë formë. Pse keq? Sigurimi për arsye se ka patur ankesa se është goditur dhe është rrahur shumë personi i cili ju ka sulmuar juve nga sigurimi. Jo, ka qenë qëndrimi i tyre, i familjarëve të tyre. Absolutisht kjo është jo. Nuk ka qëndruar. Jo, absolutisht kjo është jo, sa e do të më ka ra dhe ka ikë. S'ka pas sigurimi me ta asgjë, doj. Nuk ndonë se është raportuar se është në qendrën klinike universitare. Pa i ka probleme shëndetësore, tash i ka probleme shëndetësore dhe është trajtu atë, nuk e di. Unë në nëmër të gjithë qytetarëve, dhe nëmër të nënës i mu ka kërkuar prej sajna që t'ja falë, ja kum falë dhe unë jam ai i cili do t'ja shtri dorën çdo herë pa asnjë problem, sikur mos ndodh asgjë. Nëse do duket hipotetike, unë do i kërkoj falje dhe shikuesve për këtë pyetje, por nga ajo çfarë e kuptova nga përgjigjja juaj, thatë keni qenë njeriu më i lumtur atë ditë, në fakt në atë zhvillim kur ju jeni sulmuar. Mos e kishit fjalën se mos kishit ndonjë armë me vete? Jo, në armë s'kam pas me vete, por ju dini që unë kom ushtruar gjitha vjetë karate dhe asnjëherë nuk e kom përdorur një traumë ndaj tina. Kjo është ajo. Jeni i aftë në arte marciale? Sigurisht që po. Po jo, nuk keni revole, nuk keni probleme të tilla? Jo, unë kom revolën me leje, po. Keni revole? Po, kom revolën me leje. A kishit me vete? Jo, se kisha me vete. Nuk keni patur me vete? Por jeni friksuar, mos ndoshta po ju këthen teli, ose po bëjeni me nerva shumë... Por në rastet e tilla mund duhet dhaja, por nuk ka qenë një goditja që mund më mëzit për me bërë një gjatë të tilla. Një shpesh herë, kur ndodhin incidente tilla dhe kur ka sulme, ai i cili e pëson në këtë rast edhe ju shpesh herë dikush ja falë. A ja falni ju personit që ju goditi? Unë ja kom falë, publikisht ja kom falë, në emën të gjithë qytetarëve, sepse qytetarët më kanë votuar dhe pas kësaj kanë marrë mira qytetarë janë interesuar të dinë për mua. Mesazhe janë mbledhur para komunës, më ka përkraje dhe unë i dua shumë qytetarë dhe për qytetarë bëj gjithçka. Keni një dashuri të madhe ndaj qytetarëve. Popullin e keni pothuajse se cilën dytën fjali. Sigurisht që to, se për ta ju marrë, nuk i marrë për veti, ju marrë për qytetarë dhe ku mi dalë ndihmë qytetarëve në çdo formë. Çfarë po ndodh politikisht me Agim Bahtirin, kryetarin e komunës së Mitrovices, jugut, në fakt ju jeni pjesë, keni qenë pjesë aktive e Aleancës Kosova e Re, Aleanca Kosova e Re nuk arriti të shkojë më tutje të futet në kuvendin e Kosovës, të kaloj cenzusin, çfarë po ndodh? Nuk po ndodh asgjë, ne jemi duke mobilizuar dhe duke e majtur partin gjallë dhe po shpresojmë se në zgjedhjet e tjera do të triumfojmë. Ta mbani partin gjallë, si të mbahet partia gjallë? Ju nuk jeni pjesë e kuvendit të Kosovës, apo bëhen në fakt reforma, ose si planifikohet të ndodhin këto reforma në AKR? Po mendoj se gjithkush ne duhet të rishiqua situatën që ka ndodhur, ku kemi pas gabime dhe të trajtojmë gabimet dhe të mobilizojmë edhe organet tjera gjëjse për të bërë diçka në të mirë të partisë po. Zonja Kusari Lila paralembroi kandidaturë për
kreun e Aleancës Kosova e re. A e pranoni zonjën Kusari Lila, apo mos ndoshta ju doja mësyni leadershipit Aleancës Kosova e re? Po e shoh përsëri një buzëqeshje të ju. Jo, unë nuk do t'ja mësy, për arsye se jemi përqendruar jashtëzakonisht që të bëhet desh në Mitrovice. Jemi jemi inkuadruar në zhvillimin ekonomik, dhe atë ka nisur edhe fabrika tek Purdhava dhe po mendoj se e para do të përfundon dikon në fund të majit. Dhe niset e dyta dhe treta, jam shumë i angazhuar në atë pjesën atë të bëjë diçka për qytetarët dhe të përqendrohem krejtësisht për Mitrovicën. Unë nuk kam kohë për momentet të mos harroni se keni dhënë një premtim publik se do bëheni kryeministër. Po të shqetësojnë tash, dëgjoj. Ne do të shqetësojmë në të ardhmen se çka do ndodh, por unë them se nuk jam i gatshëm sa të kandidoj për kryetar të partisë. Jo, absolutikisht. Unë po shpresoj se do të Zoti Pacolli do të gjajnë kur ajo dhe të fillon punën përsëri. Zoti Pacolli në krye të AKR-s përsëri? Unë mendoj se po. Zoti Pacolli do duhet vazhdoj të jetë në krye të Aleancës Kosova e re, edhe pse ai ka njoftuar se do të rriqet. Ne njerëzit... Ju besoni vetëm në fuqinë e Zotit Pacolli për ta ringritur partinë? Unë mendoj se Zoti Pacolli duhet të jap kontributin dhe unë shpresoj se ai nuk e ka as problem të jap kontributin dhe ai mendon pak i thyer nga qytetarët, por ne dim se potenciali i tij është shumë i madh dhe ne shpresojmë se Zoti Pacolli do të jetë në krye të partisë përsëri. Përsëri. Jo zonja Kusari Lila. Çfarë mendimi keni për të? Zoti Kusari, zonja Kusari është një grua shumë e fuqishme, është një zonë shumë e punës dhe fjalës. Kam veç fjalë të mira për ta, për arsye se ne jemi të dëtë që të drejtën bëjmë shumë edhe për partinë, por edhe për qytetarë. Ne jemi dëtë që kemi fituar dhe ne jemi gjithë koordinim. Dhe unë po shpresoj se edhe zonja Kusari do të pajtohet se Zoti Pacolli të udhëheq përsëri. Ne do të bëjmë përpjekje që Zoti Pacolli të merr kur ai edhe të shkon përpara, por nëse Zoti Pacolli me të vërtetë ka vendimin e prerë që të tërheqet, atëherë do të shqetësojmë se kush është në krye dhe kush do të jetë kandidati më shumë për partinë. Personi që ka pozicionin më të lartë e që vjen nga Mitrovica, aktualisht në pozicionin qendror është zoti Kadri Veseli, që është kryetar i kuvendit të Kosovës. Ai zgjodhi të vizitoj përpara Gjakovën sesa Mitrovicën. Ju ka mbetur hatri? Absolutikisht jo. Jo, ajo është një kryetar i kuvendit tanit, unë e respektoj. Si institucion? Si institucion. Si personalitet? Edhe si personalitet, po. Se është njëri fjallës. Kom dëgjuar, nuk e di, se kom provuar. Nuk keni komunikuar asnjëherë me të? Jo, ne kemi biseduar me të, por jo në atë aspektin që të maja fjallën edhe të realizon, por kom dëgjuar që është njëri fjallës dhe une më kanë prytë dhe gazetarë sa do të pranë, sa i ka pranë lajmëruar se do të jetë edhe në Mitrovice, dhe i kom thonë, po, asnjëherë nuk do të jam shiri dhe në askuj që të viziton Mitrovice, dhe une çdo herë kërkoj që çdo qytetar, çdo njeri i cili dëshiron për institucionet të vizitojë Mitrovice do të presë në mënyrë më të mirë të mundshme. Mirë, një ish kryetari i Mitrovices, një ish ministër i brendshëm, zoti Bajram Regjepi pati akuza të rënda ndaj organizatës që ka drejtuar zoti Veseli. Një ditë më parë tha se Shiku ka zaptuar institucionet dhe shtetin që ndron një gjë e tillë, pajtoheni me një konstatim të tillë, zoti Bahtiri? Mitrovica udhëheq pe Shikut, është vërtet, dhe unë me thënë vërtetën, çdo herë jam përballur me njerëzit e tillë. Ju kanë sfiduar? Mos sfidon askush. Asnjëherë s'ka mujt kush më sfidua. Pra si se Shiku nuk ekziston më zyrtarisht. Ata mund më pyet ata të cilët e kanë, unë nuk po dua se njoh ata, como do të thonë pe fillimi nuk e njoh Shikun, e njoh vetëm njerëzit dhe pa njerëzit, dhe unë do të jam në shërbim të qytetarëve dhe nuk ka njeri që e frikson Agim Bahtirin. As Shiku. As Shiku. Nuk ju ka sfiduar asnjëherë? Asnjëherë. As mund më sfidua. Besoni se s'mund më sfidua. Mirë, ky është qëndrimi të paktën për Shikun diskutohet, po them gjithandej ka patur shumë kritika edhe të opozitës, është vazhdimisht në pjesën kryesore të politikanëve në ankeset e tyre, sidomos në opozitë
në raport me Partinë Demokratike të Kosovës dhe zotin Veseli. Prandaj ju pyeta në fakt për një çështje të tillë. Unë mendoj se tani duhet të jetë një tjetër sen, do të fillohet me institucionet Kosovës, nuk do të ketë më as shek, as grupe tjera, po do të jetë institucionet e Kosovës, që do të marrin vendim në të mirë të qytetarëve. Dhe unë po mendoj se kjo qeveri, e cila është udhëhequr nga Isa Mustafa, është duke bërë një veprim tillë, sepse e kam pa edhe ministrin e financave që ka pretendim të bëhet në zhvillimin ekonomik dhe është duke punuar jashtëzakonisht shumë. Unë shumë e falenderoj ato që kanë marrë iniciativë tillë për arsye se s'ka qenë më parë. Dhe tani duhet të kthejmë të gjithë të bashkuar, pavarësisht se cilës parti, dhe të kontribuojmë për qytetarë se qytetarë presin shumë prej neve. Dhe të lajmë parti. Shumë fjalë të mira për kryeministrin zotin Mustafa, por njëkohësisht edhe për ministrin Abdullah Hoti, dikush mund të mendoj, po e shoh që edhe më kanë shkruar këtu në rrjetet sociale, mos ndoshta Bahtiri po shkon në LDK? Jo, Bahtiri është i kërkuar edhe për gjitha partive, po Agim Bahtiri do të jetë i qytetarëve që më ka dhënë votën. Zoti Bahtiri, një pyetje krejt e fundit për ta përmbyllur këtë bisedë sot, nuk është event vetëm lokal, por është mbar kombëtar, është eklipsi diellor. Po në ato momente ju po takoheshit me zotin Rakić, është momenti kur po them dielli mbulon hënën dhe gjithandaj ka qenë lajm kryesor dhe ka qenë atrakcion edhe për njerëzit cilët e kanë parë. Ju nuk e pat? Seriozisht se kam pa, para se ai përkushtuar jashtëzakonisht që të nalet që mund të lindë një konflikt ndërreth ne që më nuk është problem me ndalë, dhe unë im kanë krejtësisht me kapacitetin tim të përkushtuam që këtë ndodhë, dhe sinqerisht për thëmë nuk e kom parë vetëm disë të mirë që u banë sot në Mitrovice. Atëherë, me këtë dhe po e përmbyll bisedën me juve, zoti Bahtiri, faleminderit shumë që ishit pjesë e Info Magazinës sot. Faleminderit për juve dhe gjithat mirët. Me çështjen e fundit që diskutuam për eklipsin diellor, ka qenë atrakcion edhe në Prishtinë, shumë qytetarë kanë dalë në sheshin kryesor, në sheshin Ibrahim Rugova, në sheshin Skënderbej, si do ne quani e kanë parë teksa mbulohet, po them hëna nga dielli. Le të ndjekim këtë kronik, Valentina Ahmeti ka përcjellur këtë ngjarje. U të buam për të parë diçka që ndodh shumë rrallë. Qytetarë të shumët, kryesisht nxënës, dolën të premte në sheshin Skënderbeu në kryeqytet për të parë se kurve si po ndodh eklipsi diellor. Të pranishmet patën rastin ta shohin diellin përmes këtyre teleskopeve e syzeve që u siguruan nga klubi i astronomëve të Kosovës. Se pash diellin si gjysmë si me e ka fshu me hana. Pajisjet për t'i ofruar qytetarët sa më afër diellit ishin dhënë donacion. Duke i falendëruar Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Australinë, ashtu edhe Gjermaninë, ku me teleskopet solar, pastaj edhe me syzet solare që eklipsi më vërtetu në mënyrë më të sigurt, gjitha këto ne kanë siguruar. Eklipsi ndodhi jo i plot në Kosovë. E njohësit e astronomisë rrëfyen arsyet pse ndodh kjo. Paraqitja e eklipsit nuk vije gjithherë, vije në periudhë ciklike. Do thotë hëna e mbulon, do thotë nëse morimi do thotë pozita, hëna me diskun e vet e mbulon dukin e diellit. Varësisht që ky mbulim a bëhet i tërësishëm, a bëhet i pjesshëm, çaj eklipsi paraqitur mund të jetë i pjesshëm, i plot edhe unazor. Qytetarë që vrojtuan eklipsin u pan edhe në sheshin Zahir Pajaziti në Prishtinë. Eklipsi i pjesërisëm për herë të fundit sipas njohësve të astronomisë në Kosovë ndodhi në vitin 2006. Ne çojmë se si u përsoll në përbot ky zhvillim. Një spektakël pamor nisi të premten pak para mesdites. Miliona njerëz u mblodhen nëpër vende të ndryshme të Evropës, Afrikës Veriore e Azisë për të parë zënjen e diellit nga hëna. Fenomeni i këtij viti për shumë astronautë ishte eklipsi më i dukshëm diellor në 16 vitet e fundit. Bile në veri të Skocisë, pamja ishte edhe më e qeltër. Aty dielli u mbulua pothuajse tërësisht nga hëna. Mbulimi i diellit prej hënës ngjan kur sateliti i vetëm i planetit vendoset ndërmjet tokës dhe diellit.
Ekspertet kanë paralajmëruar që njerëzit të mos e shohin drejt për së drejti për shkak të dëmtimeve që mund të shkaktojnë shqisat e të pamurit. Për këtë, ata rekomanduan masa mbrojtëse të cilat në të shumtën e rasteve u përdoren nga popullata. Ky fenomen natyror nuk pritet të ndodhë deri në vitin 2022. Tek zhvillimet nga arena ndërkombëtare veçojmë rastin e Sanës në Yemen pra sulme terroriste në 3 lokacione të ndryshme. Janë 126 persona që kanë vdekur ose që janë vrarë në këtë sulme po them mizore. Shifrat po lëvizin kohë pas kohe. Arbresh Shpati na sjell detajet. Gjumaja në Sana të Jemenit u shndrua në një tragjedi të vërtetë. 126 persona u vranë në sulme të ndara në 3 xhami të ndryshme në kryeqytetin e shtetit të Gadishullit Arabek. Numri i të lënduarve raportohet të jetë shumë i madh. Makinat e ambulancës nxituan për të dërguar 120 të lënduarit në përqendra mjekësore. Vendet e shenjta që të premten u bën cak i sulmit i përkasin përkrasve televizjes rebele Zaidi Shia Led Houthi që së fundmi e kanë në kontroll Sanën. Anipse përgjegjësinë për sulmet nuk e ka marrë askush, kohëve të fundit janë shtuar tensionet ndërmjet rebelëve dhe forcave të tjera të armatosura në shtetin Jemenas, përfshirë edhe militantë të Al-Qaidës. Me lajmet e botës vazhdojmë edhe më tutje. Një video e publikuar në internet shfaq pamje të shokuese kur një femër në kryeqytetin e Afganistanit u rrah për vdekje para se trupi i saj të hidhej në zjarr. Turma e acaruar përdorte gjësene të ndryshme ndaj gruas së shtrirë në tokë, e cila pa dijeninë e saj kishte djegur Kuranin. Prindërit e viktimës më vonë i thanë policisë se vajza e tyre vuante nga një smundje mendore për shumë vjet dhe nuk e dinte se ajo që dogje ishte libri i shenjtë i muslimanëve. E gjihadistët e shtetit islamik përmes një porosie me zë që kanë postuar në Twitter kanë marrë përgjegjësinë për sulmin që ngjau një ditë më parë në Tunizi, në cilën kanë vdekur 23 persona. Në porosi siç transmeton BBC, thuhet se sulmin e kanë kryer 2 kalorës të kalifatit Abu Zakaria dhe Abu Enes. Përveç kësaj, 9 njerëz janë arrestuar për shkak të dyshimeve se kanë lidhje me sulmet me masakrën në Tunizi, në cilën kanë vdekur 23 persona, pra shumica nga ta turistë të huaj. Koha për sport, shorti për gjysmëfinalet e Ligës së Kampionëve që do të luhet me 14 e 15 përkatësisht me 21 e 22 prill nxorrin ndeshje interesante dhe shumë të nxehta. Ballafaqimi kryesor pritet të jetë ndeshja mes 2 ekipeve nga qyteti i Madridit, Atletico dhe Reali, që është një reprizë e finales së ligës më të fortë në Evropë nga viti i kaluar. Mbretërit që qysh nga ajo ndeshje nuk dinë për fitoren ndaj fqinjve kryeqytetas, do ta kenë rastin për të treguar veten në këtë takim. Shorti siguroi edhe një duel tjetër të përsëritur, është Paris Saint-Germain, i cili do të ballafaqohet me Barcelonën në 2 ndeshje që duke parë formën momentale të ekipeve pritet të jetë një futboll i bukur ose një spektakël emocional. Ekipi vetëm gjerman në këtë fazë, Bayerni i Munichut, që nuk e ka pasur problem viteve të fundit arritjen e gjysmëfinalit, do të luajë kundër Portos. Çifti i fundit është Juventus Monaco, ndeshje në cilën favorit spaku në letër janë kampionët e shumë fisht rekorderët e Italisë. Ky ishte edhe lajmi i fundit i përgatitur për edicionin e sotëm të Info Magazines, të fundit për këtë javë. Ju vazhdoni të qëndroni edhe më tutje me programin e KlanKosovës. Azhononi për informacionet kryesore në edicionin qendror të lajmeve të orës 20. E ne takohemi të hënën në 17:30. Mirëmbëjtje dhe paqet, një vikend mirë.